Në vim të punës për kapjen e personave të shpallur në kërkim, shërbimet e drejtërisë vendore të policisë në Lezhë në bashkëpunim me ato të Shkodrës, në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative, bën të mundur lokalizimin, kapjen dhe ndalimin e shtetasit të shpallur në kërkim Gjavalin Ndoj, 28 vjeç, banues në Lezhë. Ndalimi këtij shtetasi u bë pasi gjykata rrethi gjyqësor Shkodër, me vendimin e datës 4/5/2021, e ka dënuar me 7 vite burg për veprën penale trafikimi narkotikeve. Ky shtetas në bashkëpunim me shtetas të tjerë në vitin 2017 në Velipoj Shkodër ka tentuar të trafikojë lëndë narkotike përmes detit. Materialet në ngarkim të ndaluarit i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprime të mëtejshme.